vazhdojmë. Kryeministri Edi Rama ka mbrojtur vendimin e marrë një ditë më parë në Komisionin e Ligjeve për shkurtimin e organikës së komisioneve të vetingut. Shefi ekzekutivit tha se nuk është e vërtet që shumë njerëz do të thotë më shumë punë. Kur është fjala për një proces kaq të rëndësishëm, saç është procesi i vetingut, ne jo vetëm nuk do të kursejmë asnjë burim që qeveria ka dhe duhet t'ia vërë në dispozicion këtij procesi, por përkundrazi do të bëjmë gjithçka që është e nevojshme. Ama asnjë tejkalim i kot dhe abuziv nuk mund të pranohet me arsyen që kjo është çështje e rëndësisë veçantë. Por Sajmir Tahiri, dikur njëri nga njerëzit më të afërt të Ramës, mori statusin e opozitarit brenda majorancës. Mes mund të jemi të lirë në mjellë dhe të shtrejnë krunde kur vjen punat paktën të historie vetimut. Pse kemi marrë një vendim politik dhe pse duhet të qëjmë dhe në fund, mbi të gjitha për të hequr justifikimin atyre trupave që nese mund të na vinë parlamentet në thonë s'na mbështetët, për na nuk po bëjmë detyrën. Në mbledhjen e grupit parlamentar socialist, kryeministri Rama ripohoi se në frymën e marrëveshjes së 18 majit, majoranca është gati të vazhdojë dialogun me opozitën dhe të pranojë kërkesën e saj për ngritjen e komisionit për reformën zgjedhore, por pa kushte, theksoi ai. Por nga ana tjetër, Partia Socialiste nuk është një klient që ulet në tryezë për të pranuar menun që i vjet përpara, që do të thotë Partia Socialiste është palë dhe një palë e rëndësishme pa të cilën natyrisht s'mund të ketë asnjë tryezë. Pak para nisjes së Komisionit të Veprimtarive Prodhuese, Rama deklaroi se Partia Socialiste do të tërhiqet nga ligji për mbetjet. Do të tërhiqemi nga projekti si i tillë në këtë fazë, pasi besojmë jo që ata që e kundërshtojnë projektin kanë drejtë, jo që presidenti i mëparshëm që ktheu projektin ka drejtë, por që është e drejta e të gjithë qytetarëve që të jenë të mirë informuar për këtë projekt. Deklaratat u bën pas nënshkrimit të marrëveshjes së bashkëpunimit mes qeverisë dhe deputetëve socialistë, por duket se kërkesat nisën ende pa u thar mirë boja e firmës, pasi socialisti Paulin Sterkaj priti shqetësimin e mungesës së vendeve të parkimit pranë parlamentit, përgjigje të cilën e mori nga vetë kryeministri Rama, i cili njoftoi që të ecnin bashkë në këmbë nga kryeministria drejt kuvendit për të shmangur kështu shqetësimin e parkimit.